Ka një paradigmë të gabuar për sa i përket raportit brezave dhe raportit moshës. Të jap dy shembuj shumë thjesht që ti e di nga historia. Kur erdhën nazistët, kur po vinin në pushtet, kryeministri aty ishte Hindenburg, buri i vjetër shumë. E thanë, ti i ki ky kalpësir, kjo gjë e vjetër që e 90 vjeçaj. Ti i ki ky se Gjermania e re, Deutschland dy behales, Gjermania mbi të gjitha, ti i ki këta, të vim ne, nazistët në pushtet. Dhe erdhën nazistët në pushtet, i dëgjoi Gjermani. Dhe u vran 20 milion Gjerman, dhe pasaj Gjermania, një sekund. Kur erdhi partia punës, jo, kjo shumë komuniste ide që më thua ti. Kur erdhi partia, këtu, partia komuniste shqiptare, thoshe ne rinia, balë ishin pleq, këta ishin këshu, këta ishin këshu, këta ishin të kalbu, këta nuk e donin Shqiprin, hanin pula, ishin të pasur, dhe erdhin rinia, vegjelia. Dhe kort? Pa, dhe ndërkohë, ju jeni në fazë të nuk është se thonë që dialektika, një sekondë, Endri, të dëgjova me shumë kujdes, po se të mbledhë me komunistë, mbledhë me nazistë, po të përsekutuar, më lërë të mbaroj një arsye tim. Pra, nuk është se thonë që rinia është gjithmonë zhvillim, mund të jesh i ri, mund të jesh me një doktrinë komplet vjetër në kokë, dhe kjo s'ka në gjithë të keqe, por nuk ka në gjithë kajtë mirë, sui generi, në që se ti sjedh një frym të re, një i ri, po pra, a mund të dikte për gjithë monopolin e të re, sepse ke një monopol, se je biologikisht i ri, kjo është tepsore, kjo është ajo që ju përplasë një dhe me ty, e do përgjigjen, jo ma e do përgjigjen, do përgjigje, unë nuk e dua, unë e di, publiko do t'ja them, ti di nuk mëson asgjë të re, jo ma e nga ty, kush është problemi? Mendoj se mungon një element i rëndësishëm, që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilat sot spaku është aty. Pra, praktikisht... Dore, vërtet, e ke dhe ti këtë ide që Shtetet Bashkuara të Amerikës... Pa është aty, ja janë aty ata. Kjo shumë e të mërshme. Unë e shohë pozitivisht. Shtetet Bashkimi Sovjetik para... Unë e shohë pozitivisht. E gjitha dhe ne, këtu nuk bëhet asgjë, do me thënë. Unë e shohë, Pimpin, nëse do ishte ambasada ruse mbas spakut. Ta, publiku do ishte kaq i qetë sa ç'është tashi. Do bënte asgjë më shumë se do mbeste. Një sekond, një sekond. Publiku, diktatiku, publiku do ishte ambasada amerikane sot po bën asgjë më shumë se do ambasada ruse. Atëherë, nëse do ishte ambasada ruse, ndërpreu, ndërpreu rakim. Jo, jo, do futë. Jo, më shkruan, shkruan debat. Te futë një gjë, futë një interesante. Po amerikanë mos e mohoni këtë fakt. Njerëzit janë. Ore, kush e tha? Ore, unë jam Amerikan, vijem Amerikan, po kjo që duat ti, zotri? Atere, njerëzit e duan. Kjo që duat ti është qesharake? Jo, fare, pse që ka qesharake? Ure, aji një vëndi... Lëret, thot aji se njës një ide... Vajdo, vajdo, dakord, për është qesharake për mua, më. Ure, kur... Ta thot gjeje, ta pëdisudon... Ata janë Amerikë, thot. Një spesher kur... Një spesher kur... Ka që filloj e... Ta ndëgjojme, ta kundushtojmë... Kur shohin politikanët tona, po shohin ngjarjet tona në Shqipëri, themi sa vend qesharak kemi. Po pra, sa habitesh ka qesharak. Jo vetëm këta, jo vetëm. Jo, po ti qesharak nuk është lajm në Shqipëri. Do të ndodhin gjëra qesharake. Edhe kjo, këtu ke drejt pse. Ai pa rregull. Okej. Atëherë, u mendoj që këtu ka një ka dy momente që ne nuk shohim kemi përsëritur deri në morzeti, por nuk mund t'i lëm pa i futur si element për të analizuar ekuacionin, nuk kam nuk di zgjidhja ekuacionit. Sepse edhe ndëshova për shkak të vëmendjes, po kishte analizë, pra shkonte deri ke realizmi kritik, po nuk ne hepe një realizëm që zgjidh konflikt, siç ishte realizmi socialist për shkak. Ne ngelim për realizmin kritik, themi që ky është realizmi. Tani gara është konkurenca është kush e bën analizën më reale, pra më të vërtet. Pastaj për zgjidhjet çovin cila do jetë dialektika që do na nxjerrin nga ky batak ku themi se jemi apo ku thuhet se. Ose që mund të rim pa fundësisht. Po nuk ka problem, se bataku ka ple, është shumë i mirë për dhe Amazona, ashtu, do përnë, zhvillohen, zhvillohen, ka dhëronë të primi, pa tjetë. Tani, unë mendoj që, dhe janë dy momente të forta, non gratë e Berishës, thërmimi i Partisë Demokratike, sepse Berisha, po t'ishte një normal, do t'a pranon të të bëndë një ambraba, do kërën të një fondacion, do kryonë në diska, do thoshe, oke, nuk luftojën me bajlozin e math, cili me shpadhe në grada, ju këshilua kërë rrugë, nuk e bëri, i ramurit me kokë, do thonë me sot, dhe u thërmua për doja këtu ku jemi sot. Iko kjo, e para. E dyta, spaku është i mekanizëm i financuar, i trenuar, i instruktuar nga aleatën e math, për të kryuar reformë të drejtësisë. Shqiptarët e kanë zëvëncuar autokraci me autokraci, zëtër e kipi. Qa themi, në Berisha i parë që ka qënë? Ju e njëfti vetë, e dini më mirë nga gjithë ta. Po, një. Rego pra,
Panorama, ne prodhojmë, E njofte e di që nuk ikim në deri pas deri pas deri. Historia e Shqipërisë çfarë na jep? Kemi prodhuar një mbret, i cili mundi një erudit si Fanori, që ishte kryeminist për 8 muaj, e hoqën qafe. Kemi pastaj prodhuar një diktator si Emerogja. Gjysmë shekullor, po. Dhe pastaj një gjysmë diktator si Berisha dhe po prodhojmë një diktator të ri si Rama. Pra ne dashurojmë si popullore ato autoritarizmin e liderit. Dashurojmë të ali. Dashurojmë se nuk ka problem, në Angli nuk ndodh kur. Pse s'ndodh në Angli asnjëherë? Në Amerikë pse nuk ndodh? Janë vendet të cilat anglosaksonët për shembull, nuk i prodhojnë kur këto dashuritë mëdha për diktator, për njerëz të ndritshëm që dinë dhe kulturën, dinë dhe ekonominë, dinë dhe politikën gjithçka. Pyet e Berishën, pyet e Ramën, i dinë gjitha. Janë 360 gradë të informuar për gjithçka. Unë mendoj që them dhe nuk është keq, dhe jam dakord me analizën e më pashme, që mendoj që Kespagu mund të filloj vërtet një kthesë. Nuk mendoj që është pjesë e një operacioni special për të krijuar një diktaturë perfekte, në emër të një drejtësie perfekte, por që në fakt është me regjizuar. Nuk e mendoj kështu. Ktu ndahem nga analizë. Po ta pra, ta Bushadi. Si do ta realizoj Spaku këtë ndryshim? Do digi parat, vëlla. Do digi parat, ajo që the ti, Po. Ku janë vilat? Po. Ku janë akumulimi i kapitalit? Fole për oligarkët, një sekond. Oligarkët ndajnë para, sa këtej, sa andej. Nuk ka pjesë për hipokritë se oligarkët. Oligarkët, kur ka fushat që në çantat majtas, që në çantat djathas. Po. Mere, po pra, po kjo është. Dhe ti mendon që Spaku do arrijë atje? Si? Ti mendon që Spaku do i marrë me radhë do arrijë atje? Po jep shenjën që po godet. Po mirë, unë nuk po them se është Supermani as Batmani. Por unë mendoj që Spaku nuk zvendëson dot votën politike. Spaku nuk zvendëson dot partinë politike. Por e kam thënë dhe në kulturë tjetër. Jo. Operacioni manipulimi në Itali, pra duart e pas e Itali, shkatruan Republikën e parë italiane që kishte 40 vjet. Shkatruan demokracinë kristiane. E çoi kaksin e emigracion, vdit emigracion. Andreotin. Po. I shkatruar pra? Ishin partitë e penta partitë ose më shkatruan pra, u shkatruan. Po pra, u shkatruan. Edi Berlusconi. Po pra. Edi Berlusconi si personazh i ri dhe pastaj edhe pesë sigurisht. Tu është hapur një legjendë që ta thonë në Z. Cila është? Nuk merret dot tani prokuroria me kryeministrin. Do merret vetëm në një kur të dali i hedh kryeministrin, kur të ikë. Somo kockë zëvendës kryeministri. Ministrat që janë burra kockë, tani ke gabim ti. Se është, jo, po duke relativizuar, duke qenë të kocka, ka pas një zëvendës kryeministër, ministra, ka pas një anekdot në qeverinë Meta kur donin të arrestonin Saliun. Dhe një nga ministrat jep një propozim, ta provojmë të rrasim brenda një vilin, kjo është na 2000-2001. Po. Donin ta bënin provën me vilin. Këta kanë qëtë vilën e radhës 20 vjetë më pas dhe po bëjmë prova me vilin. Ja. Ju kujtoni pra atës, se ja. Edi Ramës i preket... Nuk ka menaxhuar në 400 milion dolarë. I preket në një qime Edi Ramës... Akuza pra meta në është për inceneratorën... Se në një nga këto qingijet e kanë qeveri preket e... Po do jetë, do dalim...